Mua të gjitha këto që thuan, përveçse se unë nuk do të hyj në detaje se nuk jam, nuk jam specialisti i këtyre. Jo, jo, të gjitha këto. Jo, analizën tënde si gazetar, si njerëz që këto ka dy janë ka dy anë pra të medaljes, gjithë kjo histori. Është njëra anë që është biznes, ishta ylli, të bijem dakord dhe pra që mund prodhohen, po mund të jenë edhe për të shitur. Ore, ideja është kjo, tani jemi në fazën e letrave. Ky samit në fakt është një letër, është një dokument. Ideja më nuk ka. Letra ç'është ide. Ja, ja ta mbaroj. Po më ç'qoftë ç'qoftë ide. Po Rama e pranoi vetëm me gojën e tij. Ore, Rama ka thënë, nuk kanë të rëndësishme panat në jetë. Rëndësishme janë idet. Më kupton. Dhe fatikisht kjo ide, Rama s'e na shikon. Fal që po të referohem, po janë fjalët e tua këto. Rama ka thënë këtë gjë. Por e pyesin për shumë, po leni më këto të shën si ka ku të gjejnë financimin. Ore, puna është kesh ide thotë. Dhe nuk e ka keq fatikisht. Se para ka shumë për bote, kupton? Puna është si do josh është tjetri të hedhë ato para. Të shohim, për mua kjo do ketë një faturë. Faturën a do e paguaj Shqipëria apo do e paguajnë tjerët, këtë unë nuk e di. Kjo pjesa e armë. Po. Unë që se më lejon tani. Patjetër, po. Unë kur dëgjova këtë momentin e se e kam ndjekur me shumë vëmendje. Gjithë deklaratat që janë bërë. Edhe imagjinova thash, se e parë, po e shive pasur para se vinë në emision se për të qenë serioze, kupton? Po, për të marrë informacion. Po, edhe imagjinova thash vetëm mos erdhi kjo ditë thash shumë shpejt dhe fillova të imagjinoja shumë shpejt. Dhe i themi lam të mirë këtyre kove kur vini për shembull te Interve se unë të prendë janë të emisionin im. Po. Të mërkun jam në një emision tjetër. Se do të themi lam të mirë, çfarë do ndodhi? Se shumë shpejt ne nuk do jemi këta që jemi këtu, por ta vim këtu, të pimë kafe para emisionit, të bëjmë ato bisedat që janë në fakt luks. Si kalove ditën, isha në palestër, andi këtej, po kujdes, mos ha shumë darkë se do shëndoshesh, pra, do të imagjinoj që ne shumë shpejt do shohim njëri tjetrin në pozicione komplet tjera, unë imagjinoj kolonel Ylli Manjanin në transhe i cili do na japi urdhra, ushtar Çani, prita mbaroj se jam në krim, mos më bësëm të pre, ushtar Çani, vrapo shpejt, armiku po vjen, unë në këtë moment që këthej kom nga kapiteni Ljazaj, kapiten, çdo bëjmë, ne kam betur pak municione, një tjetër i dëgjoj një zë nga lart duhet jetë anta. Un prindrit ushtarak i kam pasur. Duhet jetë anta. Anta që thon po Erla ku është? U i them Erla po bën, po jep atë Erla është duke bër autoshkollën për pilote, se do bëj transportin e anëve. Dhe në momentin transportuese armë. Transportuese armë po bën, po merr patente për pilote. Dhe në këtë moment dërim prap, ja si imagjinova prap, dërim prap Manjani, kolonel Manjani i cili thot ushtar Çani, sa të kam thënë. Ushtria nuk bëhet me femra. Hop këtu. Ja, ja, ja. Këtu më doli ëndra. Këtu s'mje fare, dhe s'unë vetë me femra. Këtu të doli gjumi. U prishë ëndra. Këtu prishë ëndra. Këtu të jetë ashtë i ëndër. Po, por mund të ndodhi vërtet. Por, ndryshe nga Manjani, i cili mendon që nuk ka për ndodhë asgjë dhe ne këtu jemi asë më sigur dhe asë më pasigur se sot, u mendoj që duke jurë në një rend të ri botëror, duke menduar që disa zona në planet dhe jenë gjithmonë zona të nxehta, me luftra lokale të forta, me vrasje, me viktima, me gjëra, dhe me shumë para në loj, me shumë biznes në loj, ne po hymë, duham zuam ne, në një fazë tjetër, e la, në atë që shumë analiste i quajnë, ekonomi lufte. Pra, ne nuk flasim të ngrish për ekonominë e luftës. Ekonomia e luftës është një koncept shumë i gjerë. Për njëzë janë kurios, mund të hymë të shikojnë se që është ekonomia e luftës. Për mua, nuk duhet të afshim me një të rënë me gomë këtë që po ndodhë tani. Kjo është preludi i një gjeje që do vi. Për të përgjithë pyetjes tënde dhe për qënë korekt, sa rezikë. Sa rezikë shumë më një. Sa rezikë shumë është kjo.